Atë përshëndetje gjithëve, unë jam Leonard Ferati, vedhjaku jemi sërish në qytetin e Stambollit, me një panajir tjetër të organizuar, një panajir super të madh, të fuqishëm, me panajirin e quajtur Intermob. Që do të thotë, domthonë shumica prej jush besoj e kupton, panajiri i mobiljeve dhe i aksesoreve mobiljeve. Tu pranë meje kam zotrin nga Shqipëria, Ermir Abdia. Ai ka ardhur sepse ka interesin e tij, domthonë për të zhvilluar më tepër biznesin, për dhënë më tepër kontributin e tij në prodhimin e mobilierive në Republikën tonë dashur, Shqipëri. Por më pak mund të zgjas mikrofonin e tij dhe do të pyesë, është hera parë, dhe do të pyesë si e gjeti ai turqin, se si e gjeti Stambollin dhe çfarë mendimi ka për panajirin e organizuar në qytetin e Stambollit. Atëherë përshëndetje, mirë se keni ardhur në Stambull. Shumë faleminderit. Ju uroj mirënjohje për mirënjohjen dhe respektin. Interesi jonë është reciprok për punën dhe jetën e përditshme në Shqipëri, për arsye që Turqia është një hap para nesh, normal. Edhe në panajire zhvillohen shumë sene që këtë ne mungojnë. Për këtë arsye kemi u thënë nga Shqipëria drejt Turqisë, për me pat diçka më shumë me interesin e punës edhe jetës tonë. Si ju duk Turqia në përgjithësi, me që Stambolli është qytet Turqisë, dhe si ju duk Stambolli, një qytet kolosal i madh, 20 milion banor, mund nëse të jep një opinion për shtetin turk dhe për qytetin Stambollit, cila do ishte? Normal që Stambolli është një qytet të mbaja dhe me historikun dhe me veçanërinë e veçantinë e vet. Normal që Stambolli është disa vjeçar që i ka këto senët që është shumë paranesh dhe ka rrujt edhe traditën dhe kulturën dhe mikpritjen edhe turqit shquhën për tregti. Normal që Stambolli është shumë paranesh. Ja vlen udhëtimi drejt Stambollit, qyteteve si Stambolli. Për sa i përket panajirit, neve shëtitëm së bashku, dy ditë, cili është opinioni për panajirin, si të dukën pjesëmarrësit, firmat pjesëmarrëse, organizimi i panajirit, një mendimi përgjithshëm për ata shqiptarë të cilët kanë interes po s'kan mundësi të vinë ose se dinë, edhe nëse kanë interes, qoftë do të vinë, si do i thojë shqiptarëve? Organizimi është super. Mënyra e gjetjes, dikush që don të shohë diçka më shumë, mundet me gjet kollaj. Sot është bota e internetit, bota e rrjeteve sociale, mundet me gjetë shumë kolle. Edhe ja vlen çdo kush që nuk e ka pa këtë lloj panajiri, domosdoshmërisht duhet ta vizitojë se është një mësim plus. Megjithëse Stambolli është qytet i madh, domethënë për të shëtitur në Stambol, domethënë pak a shumë duhet të kesh një njohuri. Domethënë pasardhja e Stambollit, si të duk, veni ku është organizuar panajiri me vendin, me hotelin që ju jeni akomoduar dhe lëvizja, a është e vështirë? Si të duk, një opinion për ato shqiptarë, se ka shumë që e mendoj që Stambolli është qytet i madh dhe është i frikshëm, thonjë za. Komunikimi urban, perfekt, si në gjithë Europa. Njerëzit, parëgjykimi është ai që vret më shumë se sa realiteti, këtë ndryshe realiteti. Diçka e rregull, diçka perfekte, super. Unë e falenderoj Ermirin, unë kam qënë bashkë me Ermirin për 2 ditë, besoj se mund të këngeli këna që nga unë, nuk e di është punë e ti. Ermirin sot këthejt në Shqipëri, edhe besoj se pas vizitit që ka bërë në panajirin, ka kriju një ide, ndoshta zhvillon biznesin e ti më shumë, në domjet të Turqisë dhe Shqipërisë dhe sigurisht në të mirë të vendit tonë. Unë dhe jërë të falenderoj, dhe biznes marë, sukses, dhe rrugë marë në Shqipëri. Shumë falenderit, knajësi shumë e madhe për shëgjërin që më dhe, dhe për ngrësin që më frut. Shumë falenderit, sukses edhe juve gjithande. Falenderit, mirë pashën gjithë, shihem e vide tjetë i shanë.